edhe lirojna frymën për kulle me krejt poshtë. Unë jëm Rina, jëm mësuese jogës. Unë jëm Agnesa, edhe unë jëm mësuese jogës. Na dyat jena motra edhe jena bashkë themeluse Turban Jogës studios. Ne kemi fillu me praktiku jogën qysh prej vitit 2013. Do me thoni kena pas një mësuese amerikane e cila quhet Sara. Ideja për me fillu me jogën u kona Agnesës. Sa Agnesa ka pas të lashe të mdoja me qaf, kështu që aja vazhë do në tregon pak ma shumë. Po, ka pas të lashe shumë të mdoja me qaf, kështu që një kod gjatë vëqë kom shku në fizioterapi, e ma ndisi mundësi ma e mirë, u konë me praktiku ushtrimet e jogës. E, në qatë konë nuk ka pas shumë, nuk ka pas studia s'pak, dhe shumë shtirë kena pas me gjithë dikon që mirët me se njerës që vishën shkojshën kërësisht një kënë ndërkomtar edhe ma më fëndi këna gjithë një onën këtë Sarën që ajo ka najtë këto dhe rënë halaj e tanë edhe ja këna fillu hapat e para me to. Do me thonë të praktiku vazhdimisht edhe të bo edhe vetë pakës e këm pa përmirësimin shumë të madhë që ma ndi nuk më ka dashë më shku qdo muj ose qdo dytin muj të e fizioterapeut. Fillim kena provu me a prezentu shoqënisë, se nuk kon shumë e lehtë dhe me njerë mas trajnimit më kyqe dhe me bo diqka. Ja kemi e plasë njona tjetërës, për shamu një orë në rinës, një orë rinë a mu, qëto gjithë do detë, që me praktip ku pak. E da, më të një tregu për gjumë në Shqipe që po shumë shpirëse. Se trajnimit zakon e shtë janë në Anglisht, aty na ku kemi shku, po me dojë normal, edhe ma ndej për neve u këmë shtirë nëse majna klasën në gjuhën Shqipe që mi përdorë gjitha pjesët e trupit, gjitha pozitat që ma më fundë nështë edhe krejt pozitave dhe si au kena ndru e amnin po barem rukëtimin gjatë pozitave e kena adaptu shumë mirë që për mësë me pasë shumë gjuha angleze që mësë me ndru krejta dhe mëse veç japim klasën në gjuha Shqipa. Ana vizite po, dukë shumë ju mdi ma mirë edhe këm pasë vëmendje ma shumë. Do me thonë, kryesisht edhe kër këm fillu me ecë, po mendoj kër delë, e shë që vetën që ndrimin e manë pak ma mirë, ma drejtë, që e ndimon shumë edhe që shëmanë qafën, ma ndej edhe këm fitu komplimente që mirë po dokna, që jëm fitë, që përdok në edhe ma e lumë tonë, që ka paka shumë u konë edhe su konë, po me kohë ka arë dirit e qaja. Se sa ma shumë kohë kalanë, sa ma shumë vitet kalonë, ndokë që për njeri unë kjo disiplinë është shumë e rëndësishme. Më ndonë është një fazë jetës që je i ri edhe mund është me bëjë gjithë shka, mund është me ngajtë, mund është me valzu, mund është me që pesha atrona, mund është me bëjë gjithë shka. Po ma ndihë është një kohë që veç janë isë nështa me ndëgjuti trupin pak ma shumë, nështa fuqia pak me t'hup, nështa me lypë me bon ajsen tjetër, me lypë pak ma shumë fleksibilitet edhe me pas që janë i qëndru shmëri, që nëse kur i bon 40 vjetë, a ma shumë, a 50, a 60, që a mos më nalë. Edhe unë e përmendoj që kjo u konë që a i caku që e kena gjithë edhe që shkon ka përmirësimi. Përmirësimin e kena pati e prind tonë, na prind i kena në 7 vetë atëmve edhe jonë shumë vital, njën mirë, bojna me ta, normal, pakës ushtrimet ma të leta
E aty më nëshme pashon një ndryshime dhe një sukses në. Po, në anën e shëndetit mendor, luën rralë shumë rëndësi, përshkak se në yoga na punojna shumë edhe me teknikat e frymarrjes. Do me thonë, ekzistojnë teknikat e ndryshme të frymarrjes, cilat neve na animojnë për me qetsu mendjen. Kur kemi stres, kur nuk njihëm mirë, kur jemi pa gjon, atëherë, me anë të teknikave të frymarrjes, na edhe mundohemi me qetsu mendjen edhe anën shpirtërore. Do me thonë, ekzistan teknika anulon-villon, me cila marim frym për mes një anës vrimave të hunës, e lirojna pri anës tjetër të vrimave të hunës, ekziston teknika frymarrjes abdominale, e cila kryesisht përqendrohet tek pjesa e abdomenit. Kena frymarrje kapalabati, do me thonë, e cila të arrit energjinë e trupit prej mbrana, do me thonë, kryojna zjarë, edhe për me pregadit trupin fizik, për ndonjë lëvizje më të fort fizike. Edhe ekzistojnë frymarrja edhe me taftu, po, trupin, ku janë nxehtësitë të mëdhaja që mund është një më fladit, si një ventilator. Po. E kështu që do me thonë kja teknikat e frymarrjes një mojnë shumë për me për shëndetin mendor, edhe sidomos skenimi trupit në fond, kure përfundoj nga praktikën e jogës, me thonë, yoga nidra një manë shumë për me qëtësu atë pjesën mentale të trunit. Po, gjithmonë është mirë me bojnë në ambijente të hapënë, për shambull nëse bojnë në natyrë, ka një impact ma ndryshë në mendje dhe në trup se sa në ambient të mbyllur. Në me thonë vetë drojt, fryma, ambienti jashtëm, ta jatë një qëtësi, djele, qjele, ta jatë një qëtësi shpirtërore ma të madhe. Por, kur, do me thonë, kur kemi reshjo se përshkak motit të ftoft, atëherë ne praktikojmë edhe në ambientin e mbyllur që nuk është keq, por ka diferencë normal të madhe pri ambientit e jashtëm.